gazetën Kosova sot mund të lexoni: skandaloze. Pse po është Komisioni Konkurrencës për monopolin antiligjor dhe antikushtetues në homologim të devolve? Çfarë vepre penale është lejimi monopolit dhe deri në sa vite burg mund të dënohet kompania monopoliste dhe ata që kanë lejuar monopolin? Si u korruptuan partitë në pushtet përmes financimit të dyshim nga kompanitë mafio oligarkike dhe të lidhura me pushtetin? Si u dëmtuan bizneset në Prishtinë nga rritja tatimeve prej kryetarit të komunës Shpend Ahmeti? Si po mbyll me turp Shpend Ahmeti mandatin e parë dhe të fundit në kryeqytet? Kur do të duroj Kosova liderat autokton dhe zhvatës? Si funksionon skema mafioze e përzgjedhjes së lëndëve në gjykatat kosovare? Kush vendos përcaktimin e gjyqtarëve? Si e menaxhon nën toka sistemin e kriminalizuar të drejtësisë nëse do të shkojë auto? Ja, gjëja e vërtetë në gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përditshmën Kosova.